bie në syja jo për çdo gjë, pasi është nga femrat më të bukura të skenës shqiptare. E takova në një xhelan ku rrëfenin intervistë se gjithçka për punën, jetën e saj të reja për muzikën. E njëkohësisht ne ngacmuam në pyetjen se cili është profesioni që ajo urren dhe nuk donte kurrë ta kishte bashkëshorti i saj. Është kjo Eleonora Jakupi. E bukur dhe e suksesshme, me plot hite në skenën e muzikës shqiptare. Kjo është Eleonora Jakupi, të cilën e takuam në Gjilan, dhe me kënaqësi pranoi të rrëfente për ne çdo pyetje që ne ja drejtuam. Një artiste që tërheq vëmendje, super e diskutuar, tregon për ne se pse ndodh që ajo të jetë kaq e përpolur. Çmimet në Zhurma Show, puna e saj dhe projektet muzikore. Eleonora Jakupi, artistja më e diskutuar, kur i referohemi muzikës si dhe dukjes. Pse mendon se ka kaq shumë vëmendje? Ndoshta pse jam gjatë në skenë, u bon për kujse 20 vite, prej kur kam fillu në karjerën. Paraqitjet e mia kanë qenë të shpeshta, kam qenë shumë afër publikut, jam përpjek tim e vëmendshme dhe kujdesshme në çdo prezantim timin. Ndoshta edhe kjo e bën atë që kemi njëra prej më të diskutuar. Vjen nga Drenica Eleonora Jakupi. Ajo sa po mori në Zhurma Show Awards 2 çmime, mes të cilave edhe Best Female. A mendon Eleonora se është këngëtarja më e bukur shqiptare? Për mu ishte një kënaqësi shumë e madhe, unë e kom potencu edhe në Zhurma Show që ishte një kënaqësi e veçantë pasi unë edhe albumin e parë e kom pas pikrisht nga produksioni Ziko TV edhe e qështë edhe aty e shpreja që shpresoj që kjo e drejt autoriale i cila kjo legjë cili pohynë në një farë funksioni, po them ashtu, të jetë më i rregullt dhe të fillojnë të funksionojnë ato produksione cilat kanë qenë, i kanë dhënë frymë muzikës, jetë muzikës dhe i kanë japë kualitet publikut. Ndoshta edhe për atë fakt, edhe më japë një farë emocioni kështu të veçantë, më kthejnë ato vitet e më hershme kur unë kam realizu albumin e parë me ato kongë, një album shumë të pëlqyer, shumë të shitur, gjë që i isha shumë mirënjohëse produksionit të televizionit juaj dhe natyrisht ndërsimin që ma bot. Faleminderit shumë. A kanë në rëndësi vitet që kalojnë për Eleonorën? Jo shumë, drejt me të thonë. Se cila moshë ka bukurinë e vetë. Ma di shpesher kur e shof mamin tim, se cila ka një moshë dhe për mu duket ma e bukra në botë, shpesher kam qef me ingja asaj, me thonë ku ti kam vjetët tua dhe e rinin tane. Nuk ka absolutisht... Natyrisht që se cila femën ka dëshirë që tjetë e freskët, edhe kur kalojnë vitet, edhe kur vjen një mosh, mirë po jo, për mu nuk ka në e parëndësi, e kështo shumë të madhe, kalimi viteve është një proces në për cilin du të kalojnë të gjithë. Pse Eleonorën gjithmonë e pëlqejnë se si duket dhe vishet, e më pas e quajnë veshin e saj një copy-paste të një personajji të huaj. Këngëtare, duhet me qenë jashtë zakonisht vëmendshme, unë e kuptoj që se cili gjenë një inspirim dikon dhe përpi që të bëj më të mirën për vetën, mirë po jo, nuk kem, dhe më thënë, as për kopje të tregu të huaj, absolutisht jo, mirë po jo, të mirën, dhe më thënë, as njansa të kopjes në tregun tonë. Pasi jemi shumë pak, jemi popull i vogël edhe gjdo kopjem sa dhe vogël qoftë ai vrejet edhe është shumë i dukshëm. Kështu që stop kopimeve definitivisht si domas femrave. A i lexon më se çfarë shkruajnë për të? A i ka numruar se sa herë mediat e kanë martuar deri tani? Ma përpara, kam lexu ma shumë, kam ndoj për toalet informative. Këto kohët e fundit, me thonë drejtën, nuk po mlon shumë përshtypje dhe nuk është që po lexoj atë shumë. Pasi e në bëhë dhe shumë media të shkruara dhe shumë elektronike, edhe shpesher nuk e din se kush asë qka ka shkruj. Ma për para nështa kam qenë edhe ma e vogël në moshë dhe kam qenë shumë ma e ndishme dhe ma e prekshme.
Tashti jo, tashti nuk më lëm për shtypje, pasi të qenë urejt njëri publik, të bënd që të balafaqosh me gjithë shka dhe... është... Në i takoj kësaj natyre, kësaj bote, ku njerëzit duhet më marë definitivisht me tashti thame, me... Po që ajo, së harë më kanë martu, ka në ngratë më dhejdo, ka shumë. Çfarë profesioni urren dhe nuk do të donte të kishte kur bashkëshorti i saj? Po në drejtë, njëra parë që po mendoj cili profesion e urrej, se pas na mendu që urrej në profesion kështu. Profesionit që më pëlqejnë, do shta kisha mujtë me thonë, po ato që urrej, nuk e di. Çfarë po bën Leonora aktualisht, ndonjë këngë apo video të re? Për momentin, jam në bisedime me disa prej kompozitorëve tanë, për të realizu edhe një këngë të re. Unë e kam potencu shpesher këto kote fundit që këtë vit që vjen, vitin që vjen, në 2014, po bën 20 vitet të fillimit të karierës ime dhe kisha pas shumë dëshirë që të kem një album, një përmbledhje të disa këngëve të mia, duke i shtu edhe disa këngë të reja. Po që në kuadrë të asaj du të ketë edhe disa klipe, muzikore, po para prakisht, para se ajo të realizot, kisha pas qëpë që takim edhe një kankë së bashku me kje. Nëse do të gjej një kankë të përshtatshme për mua, atëre së shpejti do takim edhe një kankë me një video të re. Do t'jeshtë sërish i mazhi princit? Po, unë kam kontratën deri në fund të muajit maj të 2014-ës, së shpejti do të filloj me realizimin e reklamës të re, e cila do të jetë një reklam të një loje shpërblyse, e cila do të promovohet së shpejti. Mandej, mas datës 31 maj, do të shofim për renovim ose jo të kontratës. Nëna një mike e mire Leonorës, a ka Leonora një mike nga bota e estradës shqiptare që mund të tregoj çdo gjë? Cila është ajo? Kam miket mira të estradës shqiptare, mirë po jo për të treguar gjithçka, e vetme që i tregoj gjithçka është nana ime. Nëse pyesim fansat se cila këngë mund të quhet superhiti i Leonorës, ata përmendin shumë tituj. E për vetë Leonorën, cila është superhiti i saj? Avritit pa falësia. Definitivisht është kanga e cila ka qenë vullë për mua dhe njëra për kangve, jo vetëm se është e imja, por njëra për kangve më të bukura që kemi pas mundësi ta dëgjojmë viteve të fundit. Faleminderit edhe juve.